ka një deklarat të Trumpit mbasi doli nga spitali. Pra, në momentin kur u mendua që mund fiton të pikë për faktin që u infektua vetë me Covid, presidenti dha imazhin e një super njeriu që për pak ditë doli nga spitali, u deklarua negativ dhe bëri një deklarat që është perceptuar keq nga një publik amerikan që duhet t'ia shpjegojmë ndoshta teleshikuesve kur tha se është më pak se sa gripi. Ndërkohë, mbështetja e Bidenit sot është mes një popullsie që ishte në 2016 për presidentin Trump, 60 vjeçaret, senior, për ata që janë një moshë saktuar, që sot në Amerikë rezultojnë të janë nga më të prekurit nga Covidi, të cilët këtë gjë e kishin vështirë ta pranonin. A përfitoi Bideni nga kjo? Sikur se thot zoti Mediu, apo Bideni solli diçka të vetën në këtë përpjekje betejë elektorale që unë mendoj nëse që po ma thoni se cilën, sipas jush. Mendoj që gabimet ajo që Trumpi ka bërë, që i ka sjell shumë atij gjatë 4 viteve, po që edhe ka dëmtuar shumë. Është komunikimi i vazhdueshëm pa filtrat e natyrshëm që duhet ketë një president, ajo governing by tweeting. 5 herë në ditë, 10 herë në ditë. Deklarat pa filtruara, deklarata pa konsultuar me ekspertët. 2016, për anekdot, për teleshikuesit, i hoqën telefonin nga dora që mos bënte tweet gjatë fushatës. Qartë. Tani, duke u nxituar si shumë njerëz në këtë botë që nuk e njihnin pandeminë, edhe Trumpi në fillim pati problemin që e nën luajti pandeminë. Tha, është një Covidi është një thjesht një grip, nuk do na rrezikoj, është gjë e vogël etj etj. Nuk u morën masat sa duhet, pati efektin e valës parë, filluan të humnin jetët mbi 70-75, i pati efektet shumë negative. Për plasja pastaj me gjithë institucionet shtetërore, me FDC-n, me... Ba, një sekund, vetëm një korrigjim për titrat poshtë që po kalojnë, thot me të drejtë zoti Ervin Bushati, para pandemisë, jo pas pandemisë, jemi tek titrat poshtë, por duke pas parasysh edhe staturën e zotit Bushati, është shumë i kujdesshëm për ato që thot. Pra jo pas pandemisë, para pandemisë, po. Kodheli. Pati përplasjen me të gjithë institucionet që meren ose me çështjet e sigurisë, inteligjencës. Jo vetëm. Po flaset për shëndetësinë. Për pandeminë. Për shkakun unë besoj që Trumpi bëra një llogari para pak, duhet këtë humbur një 1 milion vota vetëm par dje. Para par dje. Doli tha punonjësit e shëndetësisë fitojnë lek sa herë që diku shtrohet në spital, e tha në një rally këtë. U bë gjë e madhe shumë. Tani, ti nuk mund të thuash, për ca njerës që po vetë sakrifikohen, për muaj të tërë, janë të ekspozuar, ndaj viruseve tjere tjere. A i këtë gjënë e thotë, sepse në atë rali bën sens, ati elektorati bën sens, po ndërko, rezonon në gjithë Amerikën. Unë besoj që baza ti nuk është lëkundur, votat e vetë do t'i marrin kokë, ka një rritje të quditshme të votës latine, meshkujt latin, quditrisht, në gjitha pollet votojnë Trump. Ricky Martin, se po pata një bëshlë kujtese, Ricky Martin kishte shprehur keqardhjen se si bashkëqytetarët latin të ti do të votoni Trumpi. Po ka plot nga këta, do të thonë artistat edhe aktorët, cilët janë shumë çuditur edhe në parë. Jo, konsideruar qëndrimin që ai ka pasur ndaj shumë vendeve hispanike, pra disa i ka quajtur shitholes, pra vende cop-cop, pa ku diun, si mund të themi shqip. Po këto janë tipike ti, a i thot aq shumë sa këto mbi vendosin dhe njërë tjetra dhe njërës di harrojnë. Unë besoj që një shprehje shumë e bukur që lexova sot në Wall Street Journal ishte që Bideni është presidenti që bota ka nevojë, kurse Trumpi është presidenti që Amerika ka nevojë. Dhe kthehemi tek ajo që tha Nini për punën e ekonomisë. Po, spari ekonominë nuk e gjeti një gjendje të keqe. Vërtet, numrat dhe vendet e punës janë rritur në Amerikë, po nuk është se kishte Amerika, s'ka pas në njëherë pa punësit të lartë Amerika, gjithmonë ka qenë një vënd ku nuk ishte e vështirë të gjeje punë. Sfida shumë e madhe që ka pas Trumpi dhe që ja ka dalë deri diku, do të regohet sot pas një 6 shtatorësh, janë është zona e Rust Belt, nëse ka gjetur dot punët e njerëzve të pa trajnuar për gjërat e tjera përveç punëve mekanike, njerëz që punonin në fabrika, dhe këto janë dhe shtetet që do jenë decizive, se ai premtoi shumë që do kthente plantët e mëdha, pra fabrikat e mëdha nga Kina, ka sjell shumë punë në shërbime, ka sjell shumë punë në industrinë financiare, ka sjell shumë punë në industrinë në shërbimet shëndetësore, por këto punët që do ndikojnë shumë në Pennsylvania, në Michigan, në Iowa,
pra punët e njerëzve që punon ndikur në fabrikat e ndata automobilit në Detroit, nuk i ka kthyer dot akoma. Ka kthyer një pjesë, s'ka kthyer të tjera. Këto do kenë impact më